Plagosja e Tonin Ramajt me zitën e së hënës në një lokal në Vlorë dyshohet se ka ndodhur pas një atentati të mirë organizuar për shkak të konflikteve të vjetra. Tre persona janë identifikuar dhe shpallur në kërkim për tentativën e vrasjes së 33 vjeçarit nga Vlora, i cili ndodhet në spitalin në kujdesin e mjekëve. Bëhet fjalë për 41 vjeçarin Ermal Haxhiraj, alias Bashkim Brahimaj, 28 vjeçarin Neritan Xhaferaj dhe 27 vjeçarin Ermal Osmanaj, qytetre, banues në Vlorë. Zyrtarisht, policia e klasifikoi atentatin si tentativë e vrasjes për motive të dobta, por Report Televizion ka arritur të zbardhë konfliktet e vjetra, ku kanë qenë të përfshirë autorët. Njëri prej tyre, Bashkim Brahimajt, i kanë vrarë vëllahën, i Sufin, në 2014-ën. I riu po dhëtonte në aksin e rrugës transballkanike, kur makina me cilën udhëtonte shpërtheu për shkak të një sasi eksplozivi të vendosur me telekomand. Prej një atentati në vitin 2017, ka rënë edhe vetë Bashkim Brahimaj, njëri prej autorëve të plagosjes së Tonin Ramajt. Po ashtu, 41 vjeçari i kishte shpëtuar një atentati në vitin 2013, për të cilin u akuzua vrasës me pagesë Julian Sinanaj, i cili asë kohe nuk ka bërë të ditur emrat e porositësve. Me precedent penal rezulton edhe bashkëpunëtori tjetër në plagosjen e së hënës, Ermal Osmanaj, i cili një vit më parë u arrestua pasi u kap me municion luftarak dhe armë në makinë. Në lokalin ku ndodhi plagosja u procedua dhe administratori, pasi u konstatua se në këtë ambient organizoheshin lëra fati në kundërshtim me ligjin, po ashtu u sekuestruan 4 gëzhoja, armë zjarri dhe një fishek luftarak me kapsol të padëmtuar, të cilat u dërguan në Institutin e Policisë Shkencore për kryerjen e ekzaminimeve.